Kështu që automatikisht hape që vorrim. Do ikin të gjithë i bie, sa kanë ngelur tjerë. Po ata tani. Do ikin brenda një nate, se nëse brenda, domethënë nëse të dy finalistët shpallen ditën e shtunë, sa ashtu është televotimi. Do nxjerrni dy finalistë nga Po, këta që keni shtëpi. Nëse këto dy finalistë shpallen dhe dy janë aktual, pra janë katër finalistë, të tjerë dalin gjithë jashtë brenda natës të shtunës. Jo. Po, se s'kanë çfarë bëjnë më. Lufta është për finalen tani. Për çfarë do rrinë në shtëpi? U, po, mirë e ki. Pra dy finalistë janë aktualisht. Nashta jo, nashta rrinë për çerek finale. Edhe një herë Jo, e katër finalistë. Edhe një herë, dy janë, dy do shpallen të shtunën, janë katër finalistë, tjerë për çfarë do rrinë nëse u shpallën katër finalistë? Del jashtë direkt. Po pra ikin të gjithë për një herë, katër veta ikin brenda një nate. Dhe ngelen vetëm katër finalistë ditën e shtunë. Okej. Do më thonë, është një mundësi. Do të më mnajt vigjilente, si kur me parë, që tash është momenti. Nuk është momenti. Harroje më gjithë më. Po ej, nuk është momenti. Nuk është momenti na mi i fellit. O, na kena me. Nuk shkatroj nerva ato katër ditë. Nuk na lën të dyve. Na na kemi munu. Edhe ma mirë është mu munu se me thonë, ha, nashta mu pa më numër, ja kësha dalë. Ja mundu boll, më oh, pa sot, nuk du me ditë më. O, që tash, more, që tash po foli. Është e kotë, o, është e kotë. E, që të pishty këtë, këtë të pishty. Mos bëj gjeste. Mos bëj gjeste. Është mirë, më mënu. Është mirë. Është mirë. Ti mundohet se ti je në rregull. Po, është mirë më mënu më ti je në rregull, unë jam në rregull, ajo në rregull. Sot nuk ka për qa më, për qa. A bën pra, a bën më më lëndore edhe qa mos më me këtë punë. Çka, mas miri, mas miri.